Asistentin e tij pa u mbërko me formacionet zyrtare të dyja skuadrave me Dinamo Cityn, që është skuadra vendase këtu në Nikodovana. Do të fokusohet trajneri Mire Ljosa. Duar në dorë, ndërkohë që në anën tjetër Dritan Mehmeti i jep startin me Luis Kaçorin dhe Gudjabi, që luan mbrapa të top. Skuadra Laçi që duket agresive me njërë në pressing për të mos lejuar Dinamo që të qarkulloj topin. Miyaki, Aleksandr Mijatović, ish lojtari i Kurbinasve. Shohim sulmin, goditja! Ndale gjithka nga Dajsinani. I tjetër kërcënim ishte edhe njërë Denisone Gjeti dhe goditja ishte shumë e hidhur fakt. Reagimi fantastiki Dajsinanit, në shtyllën e tij reagoi mirë. Minuta e 25 e sfidës. Shohim, merr vrull Denison, goditja e tij qendrore. Kërkoi të sulmonte sepin që pombronte portieri Dajsinani, i dot ta befasonte. Do shta topi nuk mori harkun. Avancon Vila vet. Shohim krosimin e tij që vjen, largohet për një moment Gudjabi. Provon me këtë goditje që blokohet. Shohim mundësin. Vjen Manelari nga Emajta. Ka mani goditje ujka, por aksioni vazhdon. Manelari, goditje ti, Sali. Ka blokuar, potente ishte. Rivën jasore për Laçin. Fokusohet Stoli. Kukas gjë, serioze. Gjatë avantazhi, Lorenzo Villa, vjen Marku në mbi vendosje. Villa provon me të majtën, blokohet nga Manelari. Gudjabi avancon për ta mbajtur skuadrën aty, e kthen topin në qendër. Shohim goditjen! Shkon në rjet, realizon Dinamo City! 1-0, Fatjon Andoni në minutën e 43. Arrin të zhbllokoj këtë ndeshje që duhej më vështirë dhe e blokuar, sidomos në fundin e kësaj pjese të parë. Edhe njerë, këmgurja e Gudjabi e kthe u topin mjaft mirë. Kurti e devijoj si për ta shëndëruar në një asist për Andoni që nuk mund gabon dhe aty. Goditja ti me të majtën rezultoi fatale për topi gjatë. Denison kërkon të liroj një të djathë e cila vjen mbi kuadrat për të ndonë dhe nga sekundat e fundit të kësaj pjeset parë. Nuk ka më kohë, mbyllet këtu, pjesa e parë, 1-0 për Dinamo ndaj Laçit. Kurti e dorëzon topin në të djathtë, aty ku ndodhet Miyaki. Pasimi në qendër i mirë për Ujkën, ka pak korridor për të avancuar, për provuar goditje, Sali! Lutur dhe Laçit, edhe njerë tjetër, Isi Manelari, dale, vjen krosimi ti, drejt shtyllës dytë, Sali e thret dhe vëndë ti topin. Qato avancon, Manelari provon godas vetë, Sali! Kontrollon sërish, distanca ishte largët, Manelari provoj gjithsesi. Kreziu, topi që mbetet aty, pretendojnë për prekje me dorë, ata të Dinamos. Manelari në limitet e zonës, vazhdon aksioni, Manelari! E zgjuar dhe bukur ajo goditje, kërkoj që t'jep të efekt. Shilon që të mos e vonoj më lojën. Ky është momenti i Da Silvës, Manelari, lëvizja. Dhe me këtë goditje brenda zonës, goditja qëndrore Mirtës, edhe një tjetër. I vendosur mirë pozicional Edmir Sali. Edhe një momenti i goditjes Mirtës. Taleb avancon të krosim interesant, Ujka në limitet e zonës, kërkon të lirojt majtë në goditja, Sali edhe një tjetër, por po i shkojnë që ngrore goditjet. Unë që tullë ritmin e ndeshjes, Kurti ka parë koridorin për Miyakin, topi ishtë interesant, e kam britur brënda vijave, Miyaki, qojnë pasimin mbrapa, Sali reagon edhe një tjetër, duke ndalur të tentativ të kërë, është goditja e 5 Ramazi nga skuadra Laçit, drejt portës e Dinamos, pa gjetur dot rjetën. Kjo ishte më e rrezikshme nga të gjithat më parshmet. Well, prek edhe ai një top pas shumë minutash, shërben mirë brenda zonës. Well, Sali!
arrin d'andaglia un Luciano, viene fatale e da come con col metodo da qui Cianco, poi viene Rodudoli, squadra e aci e da niente pregatito il portiere Gini con minimi fantastic, non stai un bisciazzi per godito il momento in epoca. Dy zëvendësime tani tek skuadra e Dinamos për të freskuar disi skuadrën, sepse në këto minuta realisht po vuan sulmet e një pasmëshme të Laçit. Largohet nga fusha e lojës, kërkohet tusha më njëherë në thellësi brenda zonës Deporton, Kurti e kupton pasimin e tij e bllokon drejt qendrës. Loran rikuperon dhe e provon ta mbajë aty skuadrën. Goditja e tij më të majtë. Nuk e mbri ndaj Sinani, por ishte jashtë. Vjen krosimi i tij drejt Sobo Well, i cili e ka prekur për Banelarin në limitet e zonës, provon me të majtën qendrore, pastaj largohet rreziku në goditje nga këndi. Sërish prangonit skuadra e Laçit. Si Banelarit ishte hidhur, reagonet Mirsali, shihen edhe një herë kontrollin dhe goditjen nuk e zotroi dot Sali këtë herë dhe ai top që u largua. Pas kësaj goditje standarde. Çato! Shton Sali. Edhe njërë, qëndrore tentativa. Loran, ka parë avancimin e Denison, mundësia kundërshtimi për Dinamo Cityn. Kaçori është në anën tjetër. Denison avancon vetë, provon goditje ndaj Sinani. Reagon edhe ai në mënyrë fantastike. Në këto minuta janë portierët ata që po shkëlqejnë si Sali e Daj Sinani. E kërkoj topin tusha, Denison provoj të asit dhe vetë me këtë tjafë në shtyllën e parë aty për të befasuar Daj Sinani. Tokazin, shtyllën e parë është një skem rjetë e jashtme prangonit. Skuadra e Dinamos, Denison në dy momente. Atëherë kur lojë për bërë Laçi, Tokazi këtë herë nuk e mbyllin dot aksionin. Nërkoj që Denison provon të shkëputet mjaft mirë, vjen tusha në anën tjetër, është i shpejt, avancon përpara me topin këmbë, Kurti mbetet disi mbrapa, goditja Daj Sinani në vijën fatale dhe topi shkon në rjedh, realizon Patrick Bardhi 2-0. Për këtë arsye hodhin fush trajneri Mehmeti dhe jashtë përkuar. Mbeti aty nuk feston Mehmeti. 5 minuta do tjetë shtesa, tani ndoshta e pa nevojshme, e pa do të bishme, sepse ky gol duket sikur i pret krahët dhe shpresat skuadrës Laçit, që deri në këto momente po luante mjaft mirë. Gjini ku mbeti ai top dhe rëshqitja e Bardhit, reagimi epik i tushës skuadrën e Dinamo Cityt, por nuk ka më kohë për shëllen. Elgjorian Hamiti fiton Dinamo 2-0 ndaj Laçit.